Njerëz, ja kom dhonë një challenge Lirimit me mi bo flokt Qështu ne se kam me dalë me shoqe Edhe i thash ta shohmi a mundesh me mi bo Se gjithmonë thot, ja, unë të kisha bo ma mirë, unë të kisha ma ndreq se ma mirë Të kisha ndreq ma mirë se frizeri Ti shohmi për këta të burra që Let's thot. go! Shuj se shumë fole, let's go. Okej, pja nis mirë Jam të kqyr fatën. Okej, let's go. Uh, Okej. Lesa. O, ka dalë U shtram të ka atë, qështu rre, e shtram të ka. E ti do të më qështu. Okej. Shtu rre. Myte. Po shallojnë që tu bëm. Tu tu pas derrière ce qui se passe. Donc tu vas pas juger. Attends. Ka un momenti. Oh, mu make-up. Okej. Njerëz që kjo kom foto. Tash e ka dhe rezultatin. Dhe ja rezultati. Wow. A je kënaqur zoj? Tepër, Okej, faleminderit shumë. 120 euro. Oh my god. Qete, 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 qete. Dëshim total o kon Lirim. S'ke dit as pak me mi bo. Ma mirë shkoj te frizer. Këta peshe që s'de ma mirë. Gjithë thua, "Ah, ma mirë ti kisha bo, ma mirë ti kisha bo. Jo, a peshe një gra, si bojnë ma mirë burra, shkoni te frizer ka. Po mirë ku bo. Lirim, i ki një minut me gjetë qëtë personin për mas, kush është. Unë veç kam drejt me të përgjigj, po, a ju. Okej, a është gru? Po, A i ka 20 vjet? ju, Ë, a është i bukur kështu? shumë, Po. mm, A i ka më shumë se a i ka 25 vjet? ma shumë, 30, ma shumë. 35? 40, që ashtu. Edhe e bukur është? Po, shumë. Okej, a është këngëtare? Ka një herë. Kur të, kur të shkon menja bëhet këngëtare, Artiste do të thonë. artiste gjithë qysh. Gjithë qysh, a është a është kosovare? E Kosovës, po. Okej, Kosovës. Ehm A kënon ka një herë, amo jo gjithë? Nuk e ka profesion, ama mundet me knu shumë mirë. A është a ban E don edhe adhuron një këngëtar të njohur. person kjo e don dikana? Po. Don Gjoni? Jo. A është a është a ban koncerte? A është në stradë? Um, Showbiz. ban koncerte, ama jo që po mendon. A ban humor? Po. A është në rrjetet sociale? Po. TikTok? Se di se kum A po. një, a një në person Normal kështu? që po. A kum folë në to? Kështu live jo. Live jo, a mo kum folë në rrjetet sociale? Jo as në rrjete bi. Kështu e, e di kush Edhe janë. e bukur kështu bom. Shumë bomba. Humoriste këngëtare, këtë mira. Kejti ka tanat. A e kum knu në herë kongën e kësaj? Jo. A e kum knu në herë në kërë kongën e kësaj? Jo. Kur? Kur? Mrena në fund ata një minuta. Më të Mustafa? Jo. Se ti. A këno tradicionale kështu a hip hop? Artiste, mos e fokuson kë në... në- Humoriste. Ma shumë të. A ban emision, a ka emisionin e vet? Po. Ej, më së në dy orë, gjoje. Emisionin e vet, këngëtare, humoriste, Po. kejti ka. Kejti ka, të në të mirat. E ky person është, ktheu për mas ti. Ti ta gjyli.